drejtorinë e policisë së Tiranës për të shkuar më pas në burgun e Fierit. Përfillojmë bashkë, Galdini, ndoshta ose... Po, Gjuzi. Falenderoj, Galdini, ju jeni dy djetë në trinë, Saljani është i gjeneratës tuaj, pa më varsisht në herë në i konflikti që unë kam pas me të për çështje konceptuale. Sot, Partia Kombëtare Konservatore ka dalë me deklaratë të mbrojtje të deputetit dhe imunitetit të deputetit, anisë është titërsuar apo është çfrytzuar një paragraf për çështjen e deputetit kur dënohet me vendim të formës së prerë nga gjykata apelit juridiksionit Tiranë. Unë nuk dua që të godas gjykatën, se jam për të ndërtuar shtetin e së drejtës. Po si e duket si vendim? Po, nuk mund të ndërtojmë shtetin prokurorëve. E kam thënë edhe në rastin Berisha që hiq imunitetin dhe nëse s'të vjen, e ke kollaj. Nëse t'hikën, ke kërkim ndërkombëtar. Pra, shteti është prej ingranazhesh që të fusin brenda dhe pastaj ke problem me dalë. Vendimi i gjykatës për mendimin tim kur shkon 3-0 tregon që është 3-0 dhe 3-0 rezultati thellë. Pra nuk mundi për koment. Por, duhet rekursi. Duhet për deputetin gjykata kushtetuse, duhet gjykata civile europiane, pa tjetër. Nëse këto të gjitha, këto shkallë, deputetin e konsiderojnë të fajshëm, kur ai s'ka bërë një krim dhe nuk është në arrestin e drejt për drejt, në krim, do më thënë brënda 24 orëve, atëherë deputetit nuk mundet t'i vesh prangat. Por, në rastin kur Zoti Saljani zgjedh, shkojt, paraqitet vetë në IEVAP, në FIR, tregon që ai duket që pranon një lloj fajësie. Edhe njëherë, deklarata jonë si Parti Kombëtare Konservatore Albania është në çështjen institucionale të shtetit të së drejtës. Por jeni dakord me këtë dënim apo jo? Gjyq politik apo ligjor, si e shikon? Ne themi është gjyq politik sa ish deputet deri pa shku brenda te dyert e burgut. Po fakti që pranoi unë të bëj edhe ftesë në këtë rast, edhe prokurores. Ta mbaj nën juridiksion dhe nën kontroll. Që do të thotë? Po. Të mos e le të shkojnë në burg, sa aty e ka, sa ai nuk ikën. Po iku, ka mëshimin tani do drejtohet. Edhe njëherë, nuk besoj se është ka hyrë te burgu. Nëse ka hyrë te burgu, s'mund të bësh koment. Është rrugës, është rrugës. Është rrugës i bëj thirrje të ndaloj. I bëj thirrje edhe atyre që e dërguan. Sali Berishës, ku e ke kamën? Këtu e ke. Sali Berisha, ti la ti të thuaj të kthehet nga rruga. Prokurorët të ruajnë integritetin e deputetit. Kaq. Po Berisha është në gjendje të mbrojë veten sa mund të mbrojë Saljanin. Berisha është në gjendje të harrojë shtetin për 72 orë, ka thonë kujtim Gjuzi. Ai akoma s'do të dëgjoj që është shteti drejt diktaturës e drejt e tij. Mirë. Galdini. Më jep një koment politik, ndoshta edhe ligjor, nëse e ke lexuar dosjen, po që të jemi